njëni prej sahabeve të shquar, që është Abdullah ibn Mesudi, Allahu qofti knaqën me te, thot, ma në dim të ala shejin, në demi ala jomin gharabet shemsu, në kasa fihi e gjeli o lem jezid fihi amili. Thot, kur njët nuk më ka ardhë keq për ndo një gjo, aqë sa më ka ardhë keq për një dit, djeli i të cilës ka përëndu, do thonë më ka kalu një dit e jetës sime, e gjeli mu ka shkurtu për atë dit, ose jeta mu ka shkurtu për atë dit, po fatkeqësisht veprat nuk mu kanë shtu. Bagazhi i veprave nuk mu ka rri. Do thonë, na jemi të nëru vlazen në një udhtim të pandalshëm mes dy pikave, që është pika e fillimit të jetës sonë dhe pika e përfundimit. Ato janë të caktuame, ani pse këtë fundit na nuk e dim. Po pse nuk e dim, ajo gjithçysh është e caktuame. Për secilin prej neve, është pra me përpikmëri e shkruame se kush kur ka me dal prej kësaj dhunjaje. Dhe në momentin që vije ai çast, atëherë më të gjitha veprat e kësaj dhunjaje ndërpriten. Kështu që në në këtë udhtim të pandalshëm, jemi në mundësin për me emush bagazhin me veprat mira, por njëkohësisht jemi në sfid se jeta shkurtohet për çdo çast që kalon. Dhe kësisoj Abdullah ibn Mesudi pra thot, asgjë nuk më ka dhimbë ma shumë se një dit që më ka kalu prej jetës e nuk e kom shtu veprimtarin time ose nuk kom bot diçka që shpresoj se Allahu ka me më shpërbly. Para mendoni të ndërru vllazën një frymë e këtill në të cilën janë edukuar ata njerëz, çfarë vepra ka prodhu, çfarë interesimi dhe çfarë brenga.